Jo, për shëndetje, kretve mi se ardhë të një video tjetër për gaming. Sot kena me vazhdu pjesën tjetër me lojen Internet Coffee Simulator 2. Kena me bo pjesën e 9, mos ga bufsha, dhe urime Fitër Bajramin gjithve. Se kur ta formatoj kompjuteri, nuk e ditjen të na që falojla me marë. Kështu që, letë vazhdojmë. E qështu, ok. E pritëm të ashtë që të na vjen ashtësori ose lifti. I shohet që kjo dritarja e qëto nuk e të mpengu. Veç edhe sot djem ta... Veç edhe që të pjesë pe loket që thash për vazhdoj me pjesë tjera, nuk du me vazhdu, du me thonë veç edhe që të pjesë ta bëja dhe tja fost direkt format kompjuterit se qëtu së në luj qërë djem qërë e qëfar logi, ku mu i me lujtu në kështu kështu që, ja unë i me tjeme dhe diçka du mjë kalzu se vesht ta kalli kompjuterin edhe që apet pas në arru me shurrimën. Unë i tjeme dhe diçka du mjë kalzu se e ku ndru një kompjuter e ku marrë që si matë mirë, monitorin e ku marrë shumë të mirë, kompjuterin e ku marrë të mirë, testaturin e mirë, edhe mausin e mirë. Sot veç kom ja fut një farë formati shti kompjuteri se nuk jom ka mujt jem kur gjallë e YouTube kur po hi edhe YouTube shumë lago kam bën edhe du mi ju kaldu se qëret jem 28.000 do këta 26.000 i kena bo 26.000 euro a 28.000 nuk pedi sakt qështu që veçta e lishoj këta në automatik t'i lishon kompjuterat qështu që t'i rriti qëshmimet pse gjithmon qështu po më prishen këto qëshmime e kur pi bëj pet po më këthej qëshmimi normal kështu që tash që t'na qka kena me ble janë e sën këta me këtë zonin që t'bëj me kesh që me marrë veç pak kjo për erë e marrë qëta për i marrë qëto bapalantat muzikës nuk e di di shka që kjo se di shako ka qëton edhe qëto ti marrë qëto pe marrë qëto, qëto, edhe qëton kur gjët tjetër një nuk po arzhej para ma shumë unë i me edhe unë të bëj kompjuterin tem upgrade të marrë qëto të marrë qëto të marrë qëton edhe të marrë qëton adhe të shumë ishë në ka që që kena bo, aaa, nice. U është të ndrej edhe testaturën se harroba. Keyboard, qëton? Weee, sa mire e dreqa e këshërej. Oh, wow. A penini djemë që kjo alarmi, kur po ikim personat, kur po ikim personat, alarmi, që? A penin? Kur po ikim personat, kjo alarmi pianis po bënë. Që buj pas kem nuk të atalanta, apalanta dhe muzikës, edhe që kjo është kësti kamerë. Që kej, këtë plot, dishka kena... Në reqë
Edhe shkandreja diçka do që kjo për aromë. I ndrejqa disa më do këtë këse dolapa tjerë më do këtë, së nuk e di sakt. Ajo e pas nga blej këta për hamburger djemë. Po s'di pse i blej, ta së nga shumë që sot këm një abo format, po nejse. Ku ment mi mirë ka që kjo moshë mblurja, sa keqë. Ti qeli edhe qapet. I qeli a shkolt. Qështu kejt e ndrej qa kati nalt. Qështu të asi faktura skena. Kejt a prostit ti një Sony, që të Sony. E ka rik që të anë, edhe pëse e më pak ditra për nejse. Që të joystick, që të joystick. Ja të satura s'na vynë për Sony. Për Sony që ka na vynë tavolin po. Pe marri që të coffin console table që është. Edhe një televizor. Qëtan. Ku marrë Zeus Game Console, Office Chair, Pink Joystick, Coffin Console Table, Console TV. O va prese edhe një joystick nga vynë. Se me një joystick nuk është sëne, po me dy. Shtu hajde. Sa por i kena? Edhe 10.000. Edhe të mi kena pe blejna dhe qëta. E blejta. Ashtë një... O... Ashtë një biznis i ri. Qëre. Ashtë që kja. Dizajnin t'ja ndroj, t'ja bëj dizajnin qëta. Këton edhe podin t'ja bëj qëto t'kuqe. Edhe nalt kabina nikse. Këston edhe këton. Sa par i kena mërë 5087. Okej, që tu do më thonë në që. E blejta këton, ta shi këto vi njerëzit edhe që. A pëshe? Ullën këto rrinë kompiter. Ku shë i vetëm, do më thonë ka që e fadën me nejti vetë mum, nuk kë... që 16 dolar, a pëshe? Këto si ta mush mi kejt me kabina, po se nuk... Nuk e di, në ashtu shu zdi pëse po foli, së në nuk e vazhdoj mo. Vesh sot. Edhe që apshedjem. Që ku i kena apshedjem kompitera sa të këqia në kanë ra për nejse. Njerë ti marëm qëto që në kanë arë qëto. Ta marëm qëton. Okej. Televizorin. Edhe karikën. Qështu? Shkojna nalt. Te kati dytë t'i vënojna këto personi.
Nisoni që to. Televizori. U kry. Kjo konzola. Që shto. Ta kthej këtu për para. Edhe karrika. Këta është dy joystick-a. Ja, ke bë pare. Një dolar. Te? 51 dolar. Ta bli edhe një... Edhe 2. Sa pare i kem? 4.000, po 4.000 i kena. Që li bleta 2 kabina. Që është të tre në oban tash, në obanën. Okej. Vesh duna me editu që të video me qit YouTube me Lona dhe u kry. Tona veç e postoj. Se që ke pjesa ma shumë lag është të nabua që ta është pëvrej që e lëshova televizorin për Sony dhe që në qëkoj të flej Tëtëtën Oke Shkojnë anajt Flejnë ta nisën ditën e par 384 dolar So par i kena 4.000 edhe një mi që shtu kabina tjetër që shtu tja rritja dhe Sony të qmimin së e paska Sony 5 euro edhe të cent një me lujtë nej. Qëta është të veç ku me nejtë në ujtë qëto. Joni me ku pëtë me nejtë ujtë veç pak. Okej. Qëto Kjo kompjuter ma i mirë u kërë dhe ma i shtrejt i tjen Që kjo përmi e përët 117 Jo, 1117 do këtë
Porque o Okada mostrou para piar está duro. Așa. Șaca omoră. Ai, cucu. Ce știu așa? E și o arugă în câto? Să apară un camp omor. Ca termină în cena. Pas ka një faktur e rrimë në pagu. Shto ta bleve që dhe një soni. Zeos Karik JC ka përmër kësaj here të kuqe 2 tavolinën personi e marr qëta televizorin për marr e matë lirën qëta qëto e mora kejtë po oficiret pro J-Stick, Glass, ok, Kate jam. Edhe që ton. Ok. Shoki, o bën cerë. Shoki më shqetëso. What? Non qenë anë dhe 4 mërë. Non qenë kanë konë. O, për në cerë. Qa komër që ta shtu glesh këtë jetëri. Shto? Televizorin edhe këto $135 Shushto. Shushtot karikën.
Carica po talvez ela dê joystick a calmet. Kata shqinë 58. Ce știu? Ok, diem që ku këthim, se e po tani telefonat. Dhe që pak diem që këtë flej edhe të anali videon. Edhe së më kam e tjetër kur gjo pos me t'ja fut një format kompjuterit. Po jo një herë, duna me editu qëtë video me postu tani mi apo format. Kështu që je, dhe me thonë. Okej. Edhe bolo kam dhimët mi bo format se tonë këto sene i kum bo në këto në internet kafe, po më dhimë të pak që kom i bo format për qa me boj, që to i ka jeta. Ok, dhima që kjo ke do me thonë kërejt videoja me internet kafe, më sërën i më stopar i bërëm në tash 4875. I jo më sërën i me bo like, share, comment dhe subscribe që i në videon tjetër dhe gëzuar gjithë dhe Fitër Bajramin. Shijem.